Aliu në vatër të lumtur. Muhamedi alayhis salam ishte shumë i dhëm pas të afërmeve të ti, veçanërisht Xhaxhain. Ebu Talibin e donte shumë. Në vitet sa kishte qëndruar me të, Xhaxhai i kishte bërë atij shumë të mira. Kur Muhamedi alayhis salam po jetonte i martuar me Hatixhen, Ebu Talibi kishte pak kohë që kishte rënë në varfëri. Andaj, Muhamedi alayhis salam donte ta ndihmonte atë. Ebu Talibi kishte shumë fëmijë dhe nuk mund të kujdesej për ta ashtu siç donte. Fëmijët e shkret nganjëherë flinin të ngopur dhe ndonjëherë edhe të urritur. Muhamedi alayhis salam e dinte këtë gjë. Mendoi se si mund ta ndihmonte xhaxhain e tij. Andaj vendosi. Njërin prej fëmijëve të tij do ta marrun, kështu xhaxhait do t'i lehtësohet puna. Muhamedi alayhis salam i shpreu xhaxhait atë që kishte menduar. Xhaxhai, nga që e donte shumë, nuk mundi që t'ia prishte. Andaj i dha leje Muhamedit që të merrte Aliun. Aliu ishte një fëmijë dashur dhe i mençur. Ishte mendime të pjekura si një njeri i madh. Muhamedin sallallahu alaihi wasallam e donte shumë. Prandaj u gëzua për këtë vendim. Aliu ishte një fëmijë zgjuar, por edhe i fortë. Fëmijët që grindeshin në rrugë, kur e shihnin Aliun, tridheshin nga frika. Të mirin e mbronte, ndërsa të keqin e ndëshkonte. Fliste shumë bukur dhe gjithmonë me vend. Dëshironte shumë të mësonte dhe të kënaqej kur merrte dije të bukura. Tashmë, edhe ai do të rrinte në shtëpinë e Muhamedit alayhis salam, bashkë me 6 fëmijë të bukur edhe me Zeidin. Aq më tepër që ai tani do të ishte pranë me Muhamedin alayhis salam. Muhamedi ynë i dashur e donte shumë Aliun. Sillej mirë me të dhe kurrë nuk ja prishte. Tashmë, edhe ai llogaritej i biri i tij si Zeidi. Aliu kishte vendosur që kurrë të mos ndahej nga Muhamedi alayhis salam. Kishte shumë gjëra që do t'i mësonte nga ai. Me këto mendime e filloi jetën e re. Në gojë e kishte Muhamedin alayhis salam, në mendje kishte profetin alayhis salam, edhe në sy kishte sërish Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. I pëlqente shumë çdo gjë që bënte ai, sepse në çdo punë të tij ai shihte një bukuri tjetër. Nga qielli pikoi dashuri, edhe një dritë dashurie ra mbi atë shtëpi të bukur në Mekë. Fëmijët u gëzuan edhe të gjithë u stolisën me këtë busjeshje. Në sy kishte dritë, ndërsa në zemër kishte dashuri.